Kjo tani, pini na një gjolla, na një alkohol na një gjolla. Po jam me grip, po hajde. Se nere na që. Mirë se jo gjeta. Gëzuar. Po, shëndajnë sot me bira alfa, apo me që jeton na që janë janë. Kamara e janë, ja. Ose Po bira alfa është me lirë se birat shqiptare. si është bira alfa me? Me lirë është. Se mos sa është bira shqiptare, sa është bira alfa. Kjo bënte 1.1 euro. Po korçe? 2.000 lek, 3.000 lek. Dhe kështu nisim episodin e dytë Të sezonit të të tretë. sezonit të tretë, Podcast Experience Zero Kastrës që u bë tani 3 vjet që u bë 3 në vjet, fund të muajit. në fund të muajit bën 3 vjet. U plagëm. Ka ardhur zotëria përsëri. Kur bërëm episodin e fundit në prilla, në mars kur e bërëm? Nuk e mbaj më fare. O Para o sezonit. mars, Bërëm ja 2-3 o prill, o Para maj, sezonit çon si ka turistik. që pranver. Ne s'na ndihte njeri, ti s'te njihte njeri. As tani s'më një njeri, nuk kanë ndryshuar gjë. Jo, kam dyshuar. Po tani ka ca rekorde, o ka ca shifra të frikshme. fare. Shifrat janë tjetër gjë, po neve ngelemi të njëjtit. Dhe isha në vendin tënd, do preferoja të isha beqar. Jo, jemi të martuar, kemi gruan. E kemi shumë të mirë gruan. golf edhe po jo. Po që si që shikoni nga 2 mikrofone që ja jepni njëri tjetrit, na fol, na fol, 3 kemi dhe një gjendje atje si për 4 dhe gjitha kjo fal jush, miq të dashur, dhe fal Fanaqes fa mua. Fal Naqes, ti. fal Vleros që bënde ato rilcat e Fal bukura. Menes, që pranoi të bënte podcast pranoi para të- 3 vjetëve, tha hajde ta bëjmë ta. Shumë faleminderit nga zemra të gjithëve. Falenderojmë prap Kledi Shenën, është legjenda këtu, erdhi. Antigonean, faleminderit Koço. Digonea 2000. Antigonea 2000, administratori, pazar, besoj edhe tek ure lumit, ë? Nuk e di. Edhe Apo te ti ure jeni- lumit. Po të janë skarta te Antigonea. Nuk e di, po me sa di Antigonea ka marrë një Në pazar të vjetë. pronari Antigoneas. Në pazar Po të e ke vjetë. gjiton tani po. Po ta kem gjiton. Jo gjiton, po në një lagje. Kështu që është kënaqësi dhe është një nxitje, një suport për ne, Shumë i madh. shumë i madh dhe na jep sa më shumë shtytje që të vazhdojmë akoma këto episode. Në këto kohë të vështira dimri. Në këto të kohë të vështira dimris që s'ke edhe ç'a bën. Druti ke marrë në shtëpi me çan ngruhesh? Nuk kam sop fare valla. Po pse s'ke sop? Me korrent. Me korrent. Është rritur korrenti na që. Unë Mirë është akoma mirë. Mbaj edhe pak. Mirë është se Shqipëria ka 90% ku të korrentit e bën vetë. Me ujë. Me ujë. Hidrix. Me Enveri. Si e bën Enveri korrent? Enveri ligu ka bën ato hidrocentralet. Aha. Edhe me anë të hidrocentraleve prodhon korrentin vet. Prodhon kaq shumë korrent sa që shesin edhe në Po përbot. sa kam dëgjuar unë neve Në shesim. përbot, në për Europë. Ne shesim dhe pastaj blejmë prapë në të tjerët. apo? Me çmim më Ato të lartë. janë, ato janë majtapet. Se vjen shumë ujë, detyrohen hapen dyert, Diga dhe. pastaj s'ka shumë ujë, detyrohen të marrim korrent të blejmë. Aty ku e shesim 1.000 lekë e blejmë 6.000 lekë, edhe këto pura. Nese. Kjo është biznes. Kjo është biznes në na që ka. Çdo gjë është biznes në këtë jetë. Po jo dhe tani në fal biznesit tani të ikin tërglatërin, çdo ditë ikin njerëz nga këto bizneset e qepura të qeverisë. Do ikin akoma më shumë. Edhe mos e sa më qeverinë. E kemi thënë, unë qeverinë Mbaj e kam mikrofonin mbrojtur. në dorë, ej. Unë qeverinë kam thënë, ka bën. Aha. Si ka bën? Çka bën? Po tani, ca gjëra i ka bën. Për mua personalisht nuk ka bën gjë fare. Për mua, për lagjen time hiç gjë s'ka bën. Po në përgjithësi ka Mos bën. si sta bëri ti qeveria të ka bën rrugën më but. E ku e ka bën rrugën? Se ka bën rrugën akoma. Si u bë ajo që e dyta e treta gjota, unë ajo që atje s'ka rrugë fare ta. S'ka rrugë fare. Është hapur dhe Skandaloze. një piko kanal Po ta tani. mendosh që në gjithë Gjirokastrën, po thuaj se 90% e qytetit është bën me rrugë. 90%. Po, janë bërë shumë Nuk e lagje. di, Janë mbas e 8%. Janë bërë. Nuk ka ngel më. Palortoja u bë tëra, Dunavati u bë tëri. Partizani u bë tëri, Hazmurati u bë. Edhe po të mendosh që ka ngel 100 metra një cop rrugë këtu, në lagjen më të vjetër të qytetit. 100 metra. Jo, mbas se do të vi koha dhe asaj ona që si 1 ka. metër, ore, 1 metër e gjysmë. Si ka ardhur koha më burr. Po si ka koha, po koha mund të vinë në 2060. Ne e duam tani kohën. Nuk e duam në 2060. E pe atë ngjarjen me avokat me gjyqtarin që e vrapën. Ai kishte sa kohë që mirë donte I pronën e vajti tij. shpirtin më të hundus atij aerobit, valla. I vajti shpirti, po nuk është ajo zgjidhja ona që tani. Kjo gjë, do të them unë një histori tani, se muhabet bëjmë. Dëgjojnë këto
I shuajmë këto. Mo se rregullojmë në fund të tërë. Është efekti, janë në rregull. Ato janë prapaskenat. Kur punoja me rrugë në Janin, që bënim rrugë, pronari tim, në 89-ën, që njeriu më i madh që bënte rrugë në tërë Epirin, që i thonë. Në Janin. Jo në Janin vetëm, në tërë Epirin, që zë Artën, Prevezën, Gumenicën, Janinën, të gjithë këtë zonë e Epirit. Edhe i kishte tek shteti grek, borxh. Kishte si tip tender jej. I birte tendera, bënte punën dhe shteti nuk i jepte lekët. Një gjykatë e kishte vënë halë në sy këtë, edhe i thoshe një më dy, jepi lekët punëtorëve. Po tani ki i thoshe që unë lek nuk kam të jap. Por derisa ti nuk më jep lekët mua, unë s'tu jap këtyre. Shpirtin, se ti më dhe tenderin mua, unë e mora, unë të bëra punën. 1 milion euro, e zëm një shumë koti. Ti s'mi dhe lekët mua. 1 herë, 2 herë, 3 herë, 4 herë, në gjykatë brenda, në 89-ën, me çifte, bam një gjykatësit, bam një policit. Kjo është historia e vërtetë. Që nga ajo ditë Është personazh që e njohim, nuk është histori e dëgjuar. Që nga ajo ditë bëri 30 vjet burg, tani ka dalë nga burgu zotria. mori i tendesh. Edhe vazhdon jetën jo normale, po vazhdon jetën. Jo, ajo që ndodhi në gjykatë ku që në Tiranë, Po, në Tiranë. në apel. Ajo ishte skandaloze. Skandaloze? Sepse ndoshta aty mirët e dikës vetë shpirt më të hundës. Po ama ai gjyqtari ka dhe një familje. Po patjetër, nuk kam kundra, patjetër. Jetën e tij. Normal, Këtë drejtit ja marrë se Jo, në asnjë mënyrë. unë ndrua një ligj në X vit edhe këta. Po valla, ne shikojmë në komentet këto video, këto gjërat i hidhin juve në Instagram, në Rrjetet sociale. rrjetet sociale, në TikTok. Këto janë rrjetet sociale që neve ndikim më shumë. Edhe hidhin juve videot. Këta shikojnë një sekuencë të vogël. Nga një orë gjysmë Nga një orë gjysmë që ne bëjmë këtu podcastin, këta shikojnë 20 sekonda. 20 sekonda. Drogaxhi, pianec, grek, turk, italian, maman, baban, gruan. Nuk na thonë. Ço më ndajnë me këta do mirë mi. Ai tani mund të dalë nesër në rrugë, shave përmeti thot ai, ose shave ku di unë, kërcyrën. Ai nuk e ka parë të tërën. Nga fillimi në Nga fillimi deri në kuptoi fund. ide. Shave kërcyrën thot ai, sikur tani ne i shavëm Parisin atje. Po kërcyra në pikë të hallit është, në fund të fundit. Në është në pikë të hallit. Nuk ka pse nuk ka ndonjë të keqe. Mirë, është në pikë të hadit Kërcira, po aman është një qytet që Po ka ne nuk e potencial. shajmë more zotri. More nuk e shajmë, po ata e konceptojnë kështu për Po, le ta arsye sepse konceptojnë. shohin atë 20 sekonda. Është punë e tyre, Ja, vetë e do- tyre. Le të futen në YouTube. Kryesorja është YouTube-i. Dhe do t'i bëni subscribe. Po, të shikojnë Podcast YouTube-in. Experience Zero Castra. Po kapim një Subscribe, mishen. Të kapim një mishen të marrin Mishe një para është të e neve, se rëndësishme, ngelen, po. vetëm ne s'marrim para në Po. ndër podcastet. Të tërë me Enzo Antini sponsor, me Kudion Dior, me Balenciaga, çfarë janë këto. Neve ngelen me mirë që vjen Naçi na bie katër bira na Edhe greku. ne bira me borxh thuaj. Ja gëzuar, ja Ai gëzuar. gëzuar. Naçi Një tani. dimër i bar, një dimër i bar. Në timërin bërë. Tani kohë të bëj një pyetje kështu. Ti këtu në Gjirokastër ke shumë kohë që vjen ikën. Jemi në 22 vjet. fund tetorit. Dhe po të dalësh në pazar e ke rafsh me turista sot. Mos gaboj. Rafsh nuk. Jo, rafsh, e kishe është rafsh, pazarin e kishe rafsh. Po, është rafsh. Para 5 viteve, para 4 viteve, para 3 viteve. Po. Vinte shtatorin mbyllesh pazarin. Çini shtator. Shtatori. Vinte 15 gushti. Mbyllej pazari. Mbyllej pazari dhe hapej në Po. qershor. Edhe në qeshor me shumë pak mundësi. 15 qershor. Edhe tani të thuash që nuk ka bërë është gabim më që. Shiko, valla. Të jemi realist. Po, realist jemi. Turizmi ka bërë punën e saj, po ecën. Po Nuk themi që është turizëm elitar. turizmi nuk e ka bërë qeveria. Jo, turizmin e ka Mos bërë njerëzit. themi, as si ca njerëz që thonë që e ka bërë qeveria, as si ca Turizmi- njerëz që nuk e ka bërë qeveria. Turizmi- Qeveria ka bën punën E e saj. bëjnë turistët vetë valla. Jo, qeveria ka bën dhe punën e saj, ka bën menaxhim shumë të mirë. Marketing shumë. Marketing, menaxhim shumë të mirë për turizmin. Po e kanë bërë tek tapa. Kanë prur aeroplane, kanë prur vjen tjetri nga Anglia me 20 euro. E Ka kanë futur Ryanair, këto janë tra punte. e kanë bërë tek guidat që janë ambasadorët numër jam 1 kundra. të Shqipërisë në Nuk jam botë. kundra. Po sot që një guid miku im nga Kuksi, Beni, Ben Qeles Beni qenë Dunavat, edhe që vendi bushur plot me plera. në Dunavat. Në Dunavat, po ka hedhur video.
Plot me plera. Më plot nuk bëhet. Ka hedhur video, skandaloze. Tani ti kërkon turizëm kur ti të çan plerat. Kur us kam rrugë të vetë në shtëpi. Përshëndesim Ben Qeleshen. Është qytetar i respektuar në Gjirokastër. Po ta shikosh Beni ka ndërmarrë disa nisma për pastrimin e gjithë Shqipërisë. Adheut, se si e ka ajo shoqata, nuk e di. Adheu i pastër diçka e tillë. Po kjo është këta janë ato që neve duhet të rregullojmë, jo mbeturinat, jo ku diun. Po është ndërgjegje qytetare. Nuk ka fajin qeveria në mbeturinave. Kulturë qytetare. Dela në majtë Dunavatit, edhe. Nuk të thash se ka fajin qeveria. Në prua. Këto janë ato që neve duhet të rregullojmë. Ne si shoqëri duhet që të ndërgjegjësohemi dhe të rregullojmë 2-3 gjëra që nesër deri do jetë në favorin tonë, gjitha kjo. Duhet të ndihmojnë të dyja palët. Edhe neve si njerëz, në qoftë se quhemi njerëz, nuk e di se çfarë quhemi, në momentin që ne hedhim plerat. Hedhim plerat në shesh. Në qoftë se quhemi njerëz, po dhe qeveria. Tani, lagja jonë që nga Dunavati lart, deri në lagje motore është një prua i madh. Të tërë jetën banorët e këtyre lagjeve, nga Dunavati, Cvaka, Pazari i Vjetër, hidhin plerat në prua. Plerat në prua? Po, këtë e di që... Dilin në balkon edhe... Jo në balkon, dilin në film të projt dhe hidhin poshtë. Që ta merte projt, a çonte. Po projt s'kishe ku e merte, mos e projt një qiku i hithe, për vete. Atje e rritin tërë jetën, kalbeshin, atje një jetë. U bëbaj pasi, ne si lagje, si Pazari i Vjetër, nuk hedhim më plera në prua. Më të lartë, vazhdojnë akoma edhe plera në prua. Duhet bërë do një rrugë dhe në Dunavat në prua. U bërë rrugë edhe në Dunavat, kajtë, mund Dunavat lartë. Dunavati është më i privilegjuari në këtë qytet. Për momentin. Dunavati dhe parërtoja. Të bëj qik avokati në Dunavati edhe të Pazarit Vjetër. Kjo këtu që një lloj frike totale, ndër në thënjëshin që po të bëje një gabim, s'kishe shanse të bëje gabim e para. Edhe dyta, në momentin që ti kalon në një ekonomi si që ishim ne në super ekonomi tregu, ne vajtëm na 25-a në 91-shin zbuluan plastikën të tëra njerëshi, kontrollit zero, edhe njerëzit e humbën atë ndërgjegjen, fes kishte fare, edhe njerëzit s'kishin asnjë lloj bordure morale, asnjë korniz ku të këshu, edhe tani vuajnë pasojat e tyre, ka që kur pastroj atë atëre, te Urali Pashës, a që notoje në plera. Po dhe tani noto në plera, base pak më pak, po plera ka. Ne flasim tani të futesh e të bie poshtë në plera të. Ore në prua me vite me radhë, po të shikosh fotot e vjetra për shembull që bënin nga Spaka ose që ne bënin Spakën anë në projekt vetëm plasmase. Mua më pjesën deri para 2-3 vjetëve që i faqe aty në Cfak që kishte shumë plera ajo. Edhe më pyesni po ato që janë turistët. Edhe na njëri thoja plera vare na klienti, na njëri ja ndroja muhabeti, nuk di më vinte zoro. Si thoje? Atraksion ti thoje? Instalacion. Na njëri ja thoja tro çfarë që këtu njerëzit i thoja nuk e kanë falë si ndërgjegje. Ato e marrin edhin aty edhe e pastrojnë pas 20 vjetëve. Shikova. Kur i vjetet e goja. Mamaja babai im edhe shumë gjiton të tjerat e mua, tek ai pellgujm atje, janë akoma në këmbë. Edhe mund ta marrin akoma plasmasin. Edhe të bëjnë 1 kilometër. Ani kush problemi, nuk ka kosha plerash. Nuk ka kosha plerash. Koshi më javër i plerave të pellgujm është te kisha ose në Kala. Në një kohë të keqe me shi apo kështu është e pamundur. Po të keqe ne nuk del dot as në kohë të pa keqe ti thua të keqe. Nuk del dot në shtëpia. Unë sot erdha, një vet shira, zila do në shtëpia, jam bën luc. Luc i tëri. Edhe bëhet daf për 1 metër rrugë, kaq e rrugë. Fillojnë bajamet, pastaj e fillojnë. 1 metër rrugë. Domethënë tani nuk e di se si shpjegohet kjo situatë, thanë në radhën e parë, e thomi edhe prap tani, kemi thënë disa të tjera. Kemi kapur njërin, kemi vajtur andeja, kemi vajtur këtea. Të lësh 200 metra rrugë, 20 familje në pikë të hallit, ku di unë nuk e di, nuk e kuptoj. Kompetenca kujt është kjo? Nuk e di. Njëri thotë është timja, tjetri thotë s'është timja, tjetri thotë është atia. Se gjendo të drejtë. Po ta bësh vet. Vetë në burg. Se bën dot vet. Thot ai pse vure. Po si zgjidhet jo sipas te. Nuk e di. E po ndaj mori armën ai në gjykat atje. Nuk vete dot në burgu jo. Kishte faja. Vete në burgu. Kam bër vetë ato rrugë në këto fshatra këta. Po në fshatra jo në mes të vendit. Atje mundën kala, çoj dronin ai herë të kapi bam ikë brenda. Ndërtim palegë. Ikë brenda. Ore s'dal dot nga shtëpia, nuk do nga shtëpia do të thonë valla. Pikë halli.
Nuk del do të në shtëpia. Jo, kjo Edhe pa ardhur dimri. Kjo duhet zgjidhur. Por nuk Sepse zgjidhet. Nuk është të jetë vetëm ti familje, janë shumë familje. Por nuk flas për vete, të thon prapë. Po janë shumë Por unë familje. nuk jetoj këtu. Ai s'është fare këtu. Në dash ta bëjnë për mua. Kur mos e bëfshin ose më e mira të bëhet. Nuk ka shumë fare. Unë flas për njerëzit e tjerë. Janë shumë familje. Prindrit e mi akoma dalin me plerat i kapin. Tjetër, po. Po më mos juve situata. Ku mund mos dalësh dot. Edhe që është vetëm 200 metra poshtë Kales. As 100 metra. 200 metra thua shumë. 100 metra. Lagje e parë e qytetit o burr. Lagje e parë. Prapë të indatira të thomi. Lagje e parë. Vënjë, tring. Skandaloze. Si po shkon situata në Greqi? Situata shumë mirë. Turizëm mirë. Turizëm shumë mirë. Rekord pas rekordi. Kështu ditë pushimi besoj keni ju. 5 ditë në javë, 8 orë. I keni 5 ditë Po, në po. pushim. Shumë mirë. Edhe këto Këto është janë një gjë që duhet të rregullojë qeveria që nuk e ka rregulluar akoma. Sipas mendimit tim gjithmonë. Domethënë mbas e gabuar. Nuk ka mundësi tani punëtori në shtet të punoj 5 ditë me leje, me andea, me këtë të ri një orë ai, ikën 12 me 20 ka orë pushimi dhe shumë mirë bën. Që një orë është shumë, po që kurse ky në privat. kurse keni privat punon 7 ditë. Edhe merr dhe shumë herë më pak nga ti. Ka raste punon edhe 8 ditë në javë. Po mund të punoj edhe 9 ditë ai mo, po që këto janë gjëra të tepruara. Duhet të vijë një ligj ai. Të djelën dha supermarketet të mbyllura. Më duket se u bë një herë. U bë një herë U bë një u fakt, çakorduan po, njerëzit e, fare. U çakorduan. U çakorduan se janë mësuar të djela. Të djelën e kam pushim, ço bëjnë. S'ka në pushimin ai. Janë bashkojnë ata. Skandaloze fare. Pse ça jep një lajm një ditë këtu që se ça u bë një ligj i ri, do kalohet një ligj i ri 13 në Greqi oraçi. për 13 orë punë. Punë Greqi. Po. Ja, do punojnë më shumë, Në Greqi? sa punojnë pak, po. Sipas të majtëve, Finlanda e bëri 4 ditë fare, sa e bëri. po, këto vendet Suedi. Finlanda, Hollanda, Jo, këto sa 4 punojnë ditë. fare do një ditë. Këta të majtët thonë që nuk është e mirë. Të djathtë thonë që është e mirë. Unë se kam kuptuar akoma se çfarë është. Nuk është me detyrim. Në qoftë se do punon, nuk të detyron njëri që. s'është e detyruar. Jo, nuk të detyron ai thotë që rri 13 orë. Po do më shumë para, Po do më shumë para, se tani nuk lejohet. Tani në qoftë se ti andea punon në një punë 8 orë, si puna ime, ke të drejtë të vesh në një punë të dytë, vetëm 4 orë, 2 herë në javë. Do të thënë të vesh, të marr nga 4 orë. Kaqe. Nuk ke më të drejtë të vesh 8 orë të mua, 8 orë andea, nuk e di na çe. nga që nuk i arrin dhe leku shumicën e njerëzve, ai thotë që ti mund të rish tani të punosh 13 orë dhe një ditë pronar. Kuptohet që do paguash 2 fish, 3 fish, si bie. Kjo kulturë tu besoj do vite që të futet në zbatim, që të hyjë në zbatim. Këtu duhet të futen një herë, pastaj të zbatohet. Tamam. Se këtu futen ka shumë ligje të shkruara, po që Është edhe hapër plerat për shembull, ekziston këtu, është e rregulluar me ligj çdo gjë, po që kur vjen puna te zbatimi ne kemi çik me dhunë valla, nuk po Nuk është punë e vështirë. dhunë në Sovan. Ai kur ti bën një shtëpi, për shembull vjen thotë mos sit beton, mos bë atë, mos bë dyra alumine penxheret. Duket gesti. Mos andea mos këdea. Shumica se njerëzve i zbatojnë. 90% e qytetarëve që nuk asnjë i zbatojnë këto gjëra. Nuk vën penxhere dyra alumini, nuk Nuk andea vën nuk me ka. dru. Po tani kur ti nuk të del llogaria, se një penxhere me dru më 300.000 lekë, valla 400.000 lekë. Me dura lumin vetëm më Kurse me dyra alumini me 400.000 lekë vë penxhere, Der. sit edhe baxhur. Po, Si t'japim tani? Do ta ndihmosh qytetarin. Po, as vetë mos e bë thot ai, po as Më unë s'ti pikon jap. çatia, se bëj dot çatin. Sepse ustaj do 40.000 lekë metri katror. Nuk e bëj dot, nuk e mirë ide me mbaj. beton. Ide me beton, do bësh burg të taj. Po ndihmon ti. Dhe për çatin. Po të tëra, UNESCO. Çu UNESCO? Dhano i lek UNESCO për njerëzit, Për çatit tuaj. për çatit tona që ram, Për ulluqet, për njërën. për të tëra këto gjëra asnjë lek. Bas e ka dhënë, ku janë, kush i ka marr? E, i marrin këtë. I marrin këta guidat. I marrin Jo mos ka marrë asnjë lek un po. kujta. UNESCO është thjesht një gjë imagjinare, janë ligje letra valla. Liq, UNESCO janë ca njerëz atje që nuk e di kush, nuk e mbaj mend kush UNESCO si zyra. Në Malaga, në Spanjë. Në Spanjë e di dhe unë po. Ata janë ca njerëz atje që rinë marrin rrogën, rroga të majme.
S'vino njerë të shojnë këtu çfarë bëhet. Erdhi një herë, ata e morën, këta e çuan ku të donin, e çuan në Kala, e çuan ku diun. Po të vinë Në ca vende civil. duhet të vinë civil, duhet të vinë 3 veta. Të shkojnë këto gërmada tona. I kthej. Mere mikrofon. Po. Ti shkojnë tëra këto gërmada, e të vijaj thotë që Të bëj një raport ata, çu UNESCO ti. Ti si e për UNESCO. Si ku jeti, si ç'ke këtu, si ç'ke të dokumentuar të tëra. Shko tani për UNESCO është. Puna është sa zbatohet. Po ka tani është e veçantë si qytet. Çfarë? Ne nuk na hyn në sy se ne jemi lindur këtu edhe në Stamën për shtypje asgjë. O valla, disa vende ka bota jo se kemi vajtur. Dakord më. Po që shikojmë në për telefona e në për këto, në Marok e në ato vëndet. Dakord më. Çmendurira. Po ka E bukur është Gjirokastra, shumë e Ka dhe bukur. vende të humbura tani në Gjermani është një qytet me 4 shtëpi me 1 urë atje në UNESCO merr Po po janë autentike, janë të pandryshuara, ato janë origjinale. Kurse këtu UNESCO ke fasadën ti, pa futur shiko ç'bëhet në UNESCO. Po se ka fajin UNESCO, ka O valla, këtu je UNESCO. Agjencia Ligji Bastutse. Këta atje tek Kalaja. Ti nxorën ju mo të voshkull, sa tavolina. Edhe këpuca brenda në Zerzebili, urë. te Zerzebili. Këpuca në urë. E, doli një foto atëre, mbam, që gjej këpuca te I brenda. kishte rënë punëtorit mbas. Nga na doli këpuca brenda në urë 200 vjeçare. Po lera në tani amani budalli qera. I kishte haruar ai, e kishte bërë atëre. I bie të që këpuc 200 vjeçare. Këpuca Argjirës. E Rozafës. Rozafës. Këta nuk e din akoma nga shedhur Argjirua, zien. Si zjedu. Njëri thot vot këtea, rate lagja jon, njëri thot vot çik më këtea, tjetri më këtea, nuk e din se si ku holla Argjirua. Ne mund të mos jetë hedhur fare. Pa mund po ajo legjendë është, normal që dhe mund mos jetë. Ta zje për Argjiro nga vot. Ku holla Argjirua thot këtani. Hajde merre vesh tani. Argjiroja. Te tabela është bërë që është motre e Gjinzën e Bishtit. Gjinzën e Bishtit ka jetuar 200 vjet para ardhjes së turqëve. Tani Kush i ose bën tabela, Argjirua ka vërtet? jetuar 200 vjeç, ka qenë Anunnaki, Ore kush i bën këto? Merre vesh. ose ja Kush i po bën këto tikot. tabela vërtet? Po se di, merret vesh. Lagja jon, lagja pazari vjetër, edhe lagja kështu, edhe rruga pazari vjetër. Ke parti edhe lagja edhe rruga një Po emër. pazari vjetër quhet pazari këtu ku jeti tani 200 metra. Jo, kës është pazari Kështu vjetër. e quajnë mo. Po këta mund ta quajnë si të Ol duan. bazar. Ky është pazar. Ol Ol pazar. bazar. Ki është thjesht pazar. Futin kot. Pazari vjetër është atje. Kështu quhet mo. Atje ka qenë të rjetër, atje do Ndërta jetë. turista që ashtu, where is the old bazar? I themun, po shkalas, no thot. E, po nëse kjo ju intereson Keq këtyre. interpretim. Këtë duan disa njerëz që ta heqin fare, të na heqin nga lista. Jo, nuk na heqin dot. A ore letë na duan më të mirën. Neve Gjirokastra 1, Berati 2, Korça 3, edhe shumë qytete të tjera që kanë vlera. Shkodra. Edhe Shkodra, Shkodra. bravo. Shkodra një perl, parajt Shkodra. Nuk kanë për të shuar kursi qytetet e vlerat e tyre janë gjithmonë për të admiruar. Ne po në Shkodër vajtje e goditja i bam atje në mes të rrugës. Shiko, ato janë gjëra të tjera, pastaj flasim për Atje janë tjera vlera. historira. Flasim për vlerat që kanë qytetet. S'ka lidhje me qytetin ama. Nuk mund të shash Korçën, Serenata, ushqimet, gatimet. Nuk mund të shash Përmetin. Pastërti, lule. Shkodra është ngritur goxha Nuk mund të me shash turizmin. Beratin. Është ngritur shumë. Ofertat e papara në Berat. Dhoma me 30 euro, me 20 Mos euro. është në Shkodër që thotë ky, mos është ndikimi i këtij kryetarit të ri të bashkisë i kanë këta Benetin. Nuk e di, kishte edhe vjet dhe par vjet që mirë Shkodra. Bas edhe ajo ka, po shiko, këtu çdo gjë ka të bëjë me politikën, lidhet me politikën. Kanë filluar dhe turizmin Kot nuk tani të po vinë lidhin ata. shumë me. Si kishin bërë dhe rrugën në veri tani, për në Shkodër. Që Nuk e një di. rrugë e ngushtë atje që vetëm aksidente kishte. Nuk e di, po unë shikoj me turistat që E mira flas, që deri larg politika nga turizmi. po s'ka fare lidh, Nga s'ka pse të turizmi, ketë nga lidhje. sporti, Nuk ka pse të ketë Nga fare. lidhje, monumentet. Nuk ka fare. sepse është diçka që Janë gjëra kombëtare o çështje E, pra, kombëtare, s'ka është- lidhje me është- Këta diçka shikoj tani një gabim tjetër, thom një gabim tjetër, se ne muhabet bëjmë. Këta na hedhin foto nga Kalaja. 200 turista te dera. Po apo jo? Po, më shumë. More unë të thom 200 turista. Pse i bledha ata turista atje 200 turista si bagëti, se si bagëti i mban atje. Apo e kanë favi? Po nuk hap derën tjetër. Mora Po kur nuk ka kap derën tjetër, derën më të bukur Hyrjen e të qytetit, parë, po. pse? Se është në bazar të vjetër. Jo, jo, ndoshta Ore, vlla, kanë më të çdo lehtë gjë- të kontrollojnë paran këtë ka kjo Po dera. pse? Një punëtor këtej një anteja. Ka Paraja do të vi. ka Nga do që të vi. ka parkime. Ti do që ku e ka parkimin? kjo pjesa këtej. Ku ka? Atë s'lehet parkimin. Po, nuk lejohet. Nuk lejohet Nuk parkimi. lehet parkimin. S'ka parkim.
As atje, as këtu. Po ande Biles këtu dhe ne lejohet parkimi në ca vende. ande është futur turku, valla. Do me thonë, Punoj Sahati jo pas 30 vjetëve. Sa kishe? Jo, 30 vjet, jo, më pak, Nuk e di. shumë pak. Afro e Unë çika. mbaj mend që binte ora. binte ora, Binte ora. E di se s'kam parë për luna, se para se të ashtu binte, do të thënë para se të rregullohej, po çka kemo, le se di vetaj. Para se të rregullohej, zakonisht këtyre që janë të krishterë i që bërë fiksim që sa që binte kampana. Po. Mua. Po, edhe isha në pazar, ra kampana, shikoja tipa që punin krishin. Çdo një orë. Edhe pastaj doli e Miku Kalari, miku ton, shoku ton, respekte, edhe tha që u rregullua ore Kalas. Atje e kuptova unë që ata se bërën krishin për atë. E bërën krishin për orë. Ore unë E kjo është të bësh krishin tani. që zgjedhur ky që postove ti mitropoliti i ri Gjirokastrës. Dëgjoj një herë, 2 herë, 3 herë, 4 herë, thash ç'është kjo Mos është komanda, fes. ai mos është bërë ndonjë fesë, Mos është fes, si e zgjedh, nuk e mbaja mend të zgjidhej mitropoliti, ai që i vjetër. Ke para këtij, edhe se dia çka kështu, pastaj kur më thot një nga këta pazar është rregulluar ora ta Sahati. Dhe kjo është një për të vlerësuar. U mundua shumë ai djali Ardisi. Kjo është arritje. Është arrit. Ardisi tregon që një është drejtori i DRDK-s në Gjirokastër. E njohim si djalë Gjirokastrit që është. Shumë punë. Bravo. Shumë punë është në atë vetmit, për mos thënë i vetmi, në atë vetmit që është shumë punë. Edhe e ke për një hall, e ke të nesme të porta, e do në fshat, e do në përmet, Kështu duhet të jetë e sinqert. do është në atë, për mos thënë i vetmi, në këtë qytet që punon. Është ajo që Ministria themo e që Kulturës. Po, është duhet njeriu, është që njeriu. ti dim se ta. Pse, e di pse? Se është brezi jon, është rritur me neve, i dhim se të qyteti, na një Ajo hal, që një gjë, thamë. ke bam. Ajo është kryesorja. Kur tjetëri është, nuk të nje fare, kush je ti thot ai? Nga vjen ti. Nga je ti, që po më ç'bën ti këtu? Më thot mua ai që unë kam 300 vjet këtu familje. E kupton tani? Shpretë të thirrja. Çto të bëj ai ti tani? Është në rregull ai. Është në rregull ai ka programin e tij. Ai do që të mua të më bjerë në shtëpia, që të vitë më amari. E kupton dhe ta bëj ai lagjen e tia. Mirë, po do flasim çik për atë këta që vin nga Greku. Ë? Si që historie që nga Greku dhe tani. Historia reale. Ore nuk është histori reale. Reale Jo, do afare, ë? ja, i ke videot. I kanë hedhur bota videot. Ëh. I ke parë ta që vin nga Greku. Bush TikToku me Stroma, stroma. frigorifer, lavatrice, goma makinës dhe në fund. Edhe kjo E është kështë bën dhe njëri me ai, kështë bën një traktor të madh. Dhe kështë arritur fare majën. Kalon dhe te mbi kalimi. Bën një traktor atje dhe esër me traktora. vinte nga Greku me Po traktore. shpin. Të tezes. Ë? Po kështu ka qenë realiteti vërtet. Jo kështu ka qenë, kështu është. Është akoma dita sot. Ja mo videot. Nuk i edhuna, nuk i edh ti. Ne kemi zërin. Mirë, po Ne thamë një batut. Këta emigrantët që jetojnë në Greqi pa na u mërzitën. Se më shkruajtë në mua komente plot në TikTok, bleros në Në Instagram. Instagram është bërë nami. Tëra ato, jo po pse na ofendoni, Shko, neve është 5%. Po unë jetoj vetë në Greqi. Shiko, më të çuditshme që janë që neve kemi vuajtur dhe me djersën ton talleni. Talleni ju me djersën tonë, kur jemi milionera këtu tani. S'kemi që bëjmë ne tani këtu edhe hajde të rim këtu ne tani edhe pim na i birë. Unë thuaj dita sot sjell vetë në Greku. Unë tani mbarova nga puna në Greqi, që ta din këta nga Greku. Erdha këtu, do rritë sot do flë këtu, do e kinesër janë prapë në punë. Po, edhe Ne me djersën tonë. edhe sot e në një gjë. As juve nuk na i keni bler atletet që thoni atje. I kemi bler atletet, i kemi bler vetë me lekët tona. As gjupat, as njërën, as një gjë. Po keni ndihmuar njeri, Bravo ju Bravo qoftë, ju apo punë të qoftë. zotin bër. puna juaj, halli tuaj. Neve nuk na keni ndihmuar. Kaq. Por që e rëndësishme është që ta mbini me sportivitet. Çdo gjë që thuhet në këtë podcast është në kuadër të sekas, të qeshurës, edhe neve nuk kemi asgjë me ata që jetojnë në Greqi. As me ata që Kërcirën, jetojnë- as me Përmetin, Ne i duam shumë. As me i Vlorën, respektojmë as me shumë. që janë Kemi të- shumë miq në Kërcyrë, në Përmet, edhe kudo, në Berat, në Korçë. mua i kush më beresoj. takon, që më takon në Greqi, o vlla nga Vlora je, se ne unë e kemi Kemi Vlorën dialektin, kemi si nga dialektin. Vlora. Jo i thonë nga Gjirokastra. Po më thonë mua ose nga Vlora ose nga Gjirokastra, këtë dialekt ke.
Ore, S'kemi gjën e fare, as se me doja të bëja një pyetje. Shkodranin, as me Tropojanin. Makar të ishim të pasur, edhe të kishim lek, të venim nesër në bënim Tropoj, se po, pas na- nesër në Kukës, për Ajt një mund muaj të- në ajt Shkodër, mund si kemi. për një muaj në Vlorë, të bëni pushime në Imar, Edhe Vietnam. gjitha këto. Edhe Vietnam pas. Po nuk na del llogaria, më mirë na del llogaria të vemi në Vietnam, se sa në Imar. Po se ra muhabetit e leku tani i bëri të pasur. Si që puna me agrollakën o burë, se na. Çmontove trurin fare në mes të natës Jo, po në aty. fillim se kush na ju tall pip me mua. E kupton, do të çfarë kemi nerva të vete me ty tani. Rofshi e bëre vetë pipi. Ola, me Agron Dhakën nuk... Agron Dhaka më dërgoj një mesazh një natë, isha me gruan, rinim, edhe më dërgoj një mesazh, bën si je andea këtea. Kam parë podcastet tuaja, tha, du t'vjen dot në Tiranë, tha të bëjmë një... Të ka emisioni që bën ai. Fake off. Që Po, është me në Bogdon. Ç'mendove në fillim kur të shkruaj ti? U mendua se tali dikush nga neve. Më mori mua në telefon. Në një shaka me njëri tjetrin, e kupton, në një shok, në një andea, në këtea. I thon gruas, ore më ka dërguar Agron Dhaka, e thon po se besoj. Kishte edhe atë pikën blu që bën këta. Verifikë. Po atë mund ta vë dhe unë, dhe ti. Mund ta vëm të gjithë me 10 euro në Çeku, muaj. e ka vënë çeku. Nga vën çeku. Po, e vë ku- Shëndesim çekun. E vë kush të doj me 10 euro në muaj, më duket. Nuk e mbaj më. Po, Edhe nuk vi dot i the jam tunë. bëni muhabet, jo i thashë nuk vi dot. Edhe nesër të më thon prapë, jo Agron Dhaka, nuk kushdo nuk vete, nuk dua të vete. Ne këtë podcast e bëjmë për qefin ton. Nuk duam as lek, as ish gjë, po kanë mundësi njerëzit. Në i Na i bir, le dua mo. në i bir. Ishim me 2 me 3 mikrofone, Po kemi në të rregull, katërt. po në rregull. Morëm atë tripodin që mban atë kamerën që s'ka bateri. Olla, ne nuk o dalim këtu të thomi që aman, hidhni lek, na duhen lek të Ajo bëjmë atë të bëjmë është këtë. në kuadër, është në E dëshirë. kupton, ne dalim këtu, po kanë mundësi njerëzit të bëjnë këto gjëra që janë pa lek. Të bëjnë ai subscribe në Po YouTube, subscribe-in na duhet. Po. ai. në like, në gjë kështu, mos na shajnë se nuk kemi gjë me njeri. Punon kamera. Po neve gjithsesi Agron Dhaka e ne respektojmë. Shumë faleminderit Agron Dhaka që na ke bërë dhe Ti bëjmë ripost. tag. Ja ke bërë dhe ripost video tona në të podcastit. Na që ne mbajmë ne nuk ta lëm. Na që nuk të Po nuk lëshojmë diskutoj, kemi vetë. Varet, po do thot tani 1 milion euro ik direkt. Agron Dhakaj është i pari në këtë shtet, në këtë vend, si Gjirokastra. Se ne e njohim se ai është në Është jugu. një nga artistët. Është në anomalia. Është artist me plot kuptim e fjalës. Ne kemi Agron Dhakaj sigurisht Gjirokastrit. Është Ka Këtu afër Mama me më neve. duke gjyshen ti kë. po patjetër. Ajo plaka që Ne imiton ai vlerësojmë. është gjyshe ti, ajo Po, plaka Po Gjirokastri. patjetër. Ne vlerësojmë vlerësojmë këtë edhe që kemi ka bë. edhe është i pari në Shqipëri. Na që nuk e lëshojmë. Është i pari në Apo Shqipëri jo? Agron Po Dhakaj. ta mbajmë për vete. Nuk ka mbri Agronin në këtë vend. Nuk ka. Ai është më i vjetri, i pari, më i miri, e vlerësojmë, po ne nuk vemi aty se emocione njëra tjetra. Jemi fidestar në këtë Kemi zonë. fidestar, ne nuk e bëjmë për Gjeti Albanon, mori Albanon. e falenderojmë gjithmonë për ftesën që na bëri, po Po, edhe mundësi kemi, nuk kemi, Të bëri. edhe ko s'kemi, janë shumë gjëra. Turit ditë i theu. Duhet të bëjnë shumë gjëra bashkë. Duhet të bëjnë shumë gjëra bashkë. Nuk na del Jo, shiko, sinqerisht Agron se Dhaka njerëzit pandej se neve është bëjmë emblem. këtë këtu valla. Njerëzit në përgjithësi pandej se ne rim këtu tani bëjmë këtë pimna një alfa. Kemi mundësi e pim atë alfa se njerëzit mund të pinë tjetër birë, më të lirë. Edhe kemi në kana spangu këta. Si na thonë atje? Janë Kana spangoxhi. këta. Ulen e Shi këta kolaqët, shi këta na qajnë hadhin neve këta. Han fara thjesht. E kupton? Neve jemi në punë, jemi në punë. Bëjmë detorashin, bëjmë na punë, vim në shtëpi. Nuk jetojmë as nga kjo. As nuk kemi në plan të jetojmë nga kjo. Këtë e bëjmë për E kohë të bëjmë- lirë, për qef. E bërëm një herë kot, 2 herë, 3 herë. E pam që ishte E pam që njerëzit kënaqeshin, edhe ne kënaqemi. Takuemi një në 3 muaj, bëjmë na një muhabet, e bëjmë te lokali, bëjmë na një muhabet tjetër këtu. Ca i thomi, ca si thomi, Por që por që gjithmonë neve jemi vetvetja, nuk kemi se të shtiremi. nuk ka për të ndryshuar kur ajo. Jo, Pa plan bagje. As parti, as majtas, as djathas, po mirë, po sigur do të As ftonte mes. Dirama te podcasti ti, Po, do veje. vete. Ë? nuk vete. Po mund tani nuk të. Po në Bësi botë Vrenozi. Ç'u kam?
Si ç'pun kjo, është i pari I vendit. Le të jetë, makar të jetë. Është punëtori jon. Le të jetë kryeminist. Ua. Është punëtori jon. Dhe Edi Rama. Është atje, është vënë punë merr një rokë Edi Rama atje. Është kryeminist. E kemi votuar. Sa e kanë votuar? 7% 80%, 90%. Po, e kemi votuar, domethënë, është atje. Domethënë Për të na bërë punët neve, nuk është atje. Po mirë, ajo do të ftoj thjesht për respekt, dua na respekt. Po se bëj dot, mo nuk e bëjmë dot si ta bëjmë me pa. Po ti thot Miçotakit që hiqen nga puna këtë po se. Ne jemi punë tjetër. Skaj. Po ikim në Bullgari. Në vend tjetër. Në Vietnam. Neve emigrantë jemi në Greqi. Po mirë, po ta ftoj me Edi Ramën këtu, do jesh prezant? Nuk vjen Edi Rama. Do vish. Do la bësh rrugën. Rrugën e lagjes. Po sikur ti dërgosh si direkt një kështu Ramës që të merret posaçërisht me rrugën. Megjithëse bëjnë këta. Po ja karta shikoj. Se Rama del vetë në mëngjes në 6. Po ky sapo ja thavo, hajde po na rrugën. Karta shikoj ai. Ne e thomi, e ditë të tërë. Po sikur ti hapi do një truri të vinë andej në lagje në mëngjes. Ka të vinë te shtëpia ime biles. Ai ka dy e ka të hapur. Jo të imja, po ku të doj. Jo ai, po kush të doj. Nga më I pasurit e më I varfri, të tërë. Po miroj, tani Rama të zgjidh hadhin, të tjerët. Po s'ka të bëj punë hadhin, po nuk do të themi me atë mentalitet ne. Po që ta zgjidh. Ore vlla, unë jam në mentalitet I majt. I majti nuk ka probleme racizmi, njëra tjetra. Po këta janë të majt me xhepa të djathtë. Po, me kostum. Jo, janë të majt me xhepa të djathtë. Shikojnë interesin. E kupton? I djathti ka një mentalitet. Edhe bravo I qof, ai është mentaliteti I tyre. Nuk ka asnjë të keqe në këtë botë. I djathti është pro bizneseve, njërën, tjetrën, shumë gjërave. Bravo I qof, nuk jam kundra. I majti vete në disa gjëra të tjera. Ka ca idetë e tyre. Këta janë të majt me xhepa të djathtë. E kupton valla? Janë dy, valla, si komunizëm, si fashizëm, janë dy cepa. Këta bëjnë, janë të majt, ata janë të djathtë. Një lloj janë. Ti ata quhen fashist, këta quhen komunist. Dhe ai vret dhe ki vret. Në ato kora flasim. Tani nuk kam. Në thelb njësoj janë ato. Po thjesht na ka thënë neve. Ki bën të djathin. Na kanë thënë neve që janë ekstreme, po ato janë bashkë. Ata janë ekstreme ama. Aty bashkohet rrethi. Po. Mirë është thjesht në qendër diku. Po ta vësh re, edhe në Greqi për shkakun ndryshon kjo pjesa, që ai Ciprasi, ai dile pa kullaro, pa kështu. Ai që I majt ama. Po që I majt ndryshe me Demek. Ai Tullaci, si e ka ai ministri? Varoufaki. Ai për shkak që ka podcastin. Ai vjen me motor në punë me çantë me gjëra. Të djathtë vishe me kostum dhe shtrojnë me kështu. Me kravat. Po. Hedhin, domethënë nuk e kanë problem të kenë Rolex në dorë. Po dhe ajo është ikona e bukur ama. Nuk jam kundra që kur je në kuvend, duhet të jesh dikushi. Të kesh mbaruar të dish të artikulosh dyta vetë. Po të vesh me kravat, se vete në kuvend përfaqëson një popull. Në parlament. Nuk mund të vesh në kuvend tani. E të flasësh sikur je në lagje. Ti të zez. Sigur je të bendi. Sigur je ulur atje me çuna dhe bën muhabet. Nuk jemi ulur tek stolat e kalas, I kanë qenë stola, s'ka më stola në kala. Ore ato stolat në kala ti vini, us bëni kështu. Ngelën çiftet pa ulur, pleqe. Po çfarë do gjëra? Del plaku në lodhet, s'ka ku ka 200 vjet atje. Ju gjetë me qese në marketi ku të ulë. Po jam Terezi këta. Po fik na dhjeve. Jemi gati? A? Që do, na mbaroj bateria. Edhe prapte. Bërëm si bërëm kodu kre kosër. Jo tre mikrofonë. Të stolat e kishe? Të stolat, bla. Si e kishe halli me stolat? Atje në kala... Të guacka. Atje në kala të nga tuneli, deri te ora, ka pasur 1-2 stola, edhe 2 te tuneli. Nuk je puna se ullet njeri atje. Po ato që ne për bukuri. Ore uleshin çifte, me sa kemi parë. Ore çifte nuk kam, po uleshin plejt. Si s'ka më çifte. Ore uleshin plejt tano, plejt. Tani ata atje kishin ato stolat. E bënë rrugën, bravo I qoftë, e bënë rrugën shumë të bukur. Po, shumë të mirë. Nuk kanë lek për stola, e pranoj.
Vë ato surat i qenë, o zotëri. Pse ku kanë vajtur atë? Po të mundë surat që janë këto buda dhe qira, ndërbar. Nuk e kuptoj, kush i merë këto iniciativa këto, dha. Kush vendos? Pash një video nga, se nuk dua të mire me këto guret që kanë atje në pazar. Njëri thot mirë bërën, tjetri thot mirë zbërën, as më intereson fare, personalisht. Po ishte skandaloze përgjigja që e dhanë mu, e bërën për personat me aftësi të kufizuara. Ati s'kalojmë do të ne, që jemi pa aftësi të kufizuara. Me demek atë e bërën si shtek, si i thonë. Po janë të rezi këta, nuk e kuptoj, Allah. Si rruga i këtë shpia. Jemi pa aftësi të kufizuara. Që 1 milion lek një ato. 1 milion lek një gur. Po një stolë sa bët? Sa gur kanë thënë atje? Si ka më një 7. 6-7. I kanë murua këta, si i thonë, të qytetit. Sikur të ishte një gur të vëndin 3 stola, ishte më bombë. Këta, po, do qenë bukur me stola. Se atje dhe vjen nga varosh i lodhesh. Po, ulesh ka përdisur. Mund të uleshe. Ulesh ka përdisur me stola. Ose lule, me lule. Ure stola. Aso me lule mu. Ulen turista ato, da. Po. Lodhen. Po pas nga bëj shumë pak, ova, duhe i gje e shtrejnë. Vasu asave, 30.000 lek një vasu. Një stolë. Qëpet shkoj. Ure është ekonomi. Po, o. Që, rriti, vra mëndi. Porti. 700.000 lek, 400.000 lek. 700.000 lek, 700.000 javë. Goma makine, porti, ja goma. Jo stroba, jo vajta në këllësir, pima një kafe 500 lek. Bëri dhëndër tu ati. Ashtu të ja goma. Thonë që do vini 20 e ca, më shumë në ato. Do ta mbushin me... Mu ku? Me shtegje. Jo, më duket se mbaroj, iku firma që vënde ato. E ho që Hemini. Morën parat ata ikën. Orin tha të të gjoj me Heminin, tha. Unë tha. blodhë dhe ja 20 veta atje në fakt, vajtë që bërë një si tip greve. U bë, jo grevo, jo, protest. Protest, e një ta gjësh, paka shumë. Së kemi sindikata për greva, ne për shumë. U bë protest popullore që e. E që bë? Që bë mo iq? Përfundimi? Përfundimi ati ka ato. Aty janë, ato janë fix, po t'jesh i pirë lë gotën aty. Po. Ato do që e bukur t'i bënin dhe tavolina. Si tavolina? T'i bënin nga një skambo në ato, si të bënda. Asore, të ri tavolina. Po si me dinit, t'i bëj tavolina, rrëve karike. Antigonea, i ka të bukur ato për tavolina. Ke tru në T'i kohë. bëj karike e referotu. Ato jam për tjetër gjë më vëllai. Po këtë tjetër gjë. Po që mos të pengojnë makinat që të parkojnë. Jo, ajo, ata thanë që kjo është bën për njerëzit me aftësi të kufizuara. Do me Po, thënë, më të kalojnë njerëzit me aftësi kufizuara si, këtej. me një karocë. Mund të kalojnë njeriu me karocë atje. Ose me baterica. Po mbase e kanë menduar kështu apo Si, ti që je pa aftësi kufizuara këtej, ai me aftësi kufizuara këtej. po të mështipi makina mua do me thënë. Të bëjmë dhe me aftësi të kufizuara. Të dalë këtej unë. Në rregull, s'ka. Nuk ikë. Shihemi në episodin e 3. Faleminderit. Kishim naqet. Edhe blerë ato po. Viru pafshi. Total